Ekumendin e kuadrë të javës e Lëviz Shmërisë Europiane ka organizuar një sër aktivitetesh të ndryshme. Të rinjtë pjesë e ekumendje, pas ditën e së martës, kanë festuar e kënduar në vagonat e trenit në Shkodër. Pjesë e aktivitetit janë përfshirë edhe informacione të ndryshme për trenin nga njëri nga mashinistët që prej vitesh e bën këtë punë. Ndërkohë, Mirsad Basha, organizuesi ekumendje për Star Plus, tregoi më në detaje rreth festës në tren. Sa da kemë një lëvizje në tren, një festë në tren, për më njohës edhe trill me trenin. Një traditë shumë e vjetër që nuk është tashmë përdorim, tashmë shpresojmë që treni më i kthy traditës, trijun me prezantu me trenin dhe të mendoj që treni është edhe një mjet ekologjik në kuptimin e transportit, sepse sa më shumë të ecim me tren, aq më pak kanë dhotë edhe natyra. Ta shpresojmë të 95% trive nuk kishin ardhur në një tren më me auto. Dhe është edhe detyrim më njohë me trenin, me që sikishin ardhur se herë dhe kishin më shumë gëzim që ardhen. Për vetë saj do të bëjmë edhe një ditë tjetër me tren, një ditë tjetër, kur kena mënu e bo një camping në gjatë një vendit natyrë në fisht, atë afër, pra, ideja që me bo sa më shumë aktivitet në tren që me këtu dhe të reditën. E veçanta këti organizimi ishte se pjesa më e madhe e të rinjve që ishin prezent nuk kishin udhëtuar as një herë me tren, duke e bërë mjaft interesante këtë eksperiencë të tyre. Ndërko, festa dhe muzika nuk munguan për asnjë moment nga pjesëmarrësi ku shumë këngë kënduan live nga Mario Gjergji, Anisa Smiley e Klodiana Begu, pjesë e grupit të Ekumendje.